și us të ndëruar, jam i lumtur që edhe në Kumanovu hap një televizion. Nuk e thate, për problemet lokale, ka nevojitur të jetë edhe një televizion, si kur që është televizioni News TV. I këshuroj suksese në të ardhmen dhe shpresoj se du të kenë perspektivë të madhe. Urime. Unë jam Alisan Mehmeti, i njohur me Novkën Çuni, këngëtari i dikurshëm i grupit Bohemët, nga Kumanova, njëkohësisht edhe menaxher i produksionit muzikor Video Arts Kumanova.